Gjendet e mbytur në liçenin e Prespës e Moshuara që ishte zhdukur prej 3 ditësh. Trupi Vajeti 80 vjeçares është dërguar në morgun e qytetit të Korçës për t'u nënshtruar ekzaminimeve. E Moshuara jetonte vetme në fshatin Liçenas në Pustec. Ishte e bia e të ndjerës që bëri kallëzimin në polici për zhdukjen e të ëmës. Ajo ishte larguar nga shtëpia në 30 vjetor. Paraprakisht në trupin e viktimës nuk janë identifikuar shenja dhune. Në vendin e ngjarjes shkuan ekspertët për të zbardhur rrethanat që çuan në mbytjen e 80 vjeçares në liçenin e Prespës.